Krizë qeveritare në Greqi, Ministri i Mbrojtjes Kamenos jep dorëheqjen. Ministri i Mbrojtjes Kamenos ka dhënë dorëheqjen, ndërkohë që partia që i drejton Grekët e Pavarur është larguar nga koalicioni qeveritar. Siç dihet, zoti Kamenos është shprehur kundër marrëveshjes së Prespës për emrin e ri të Maqedonisë. Kamenos u bë shkak edhe për largimin e ish-ministrit të jashtëm Kocias nga posti. Të njëjtën do të mbahet në parlament votbesimi i qeverisë i kërkuar nga vetë kryeministri Tsipras.